Çfarë mund të themi për një gjë të tillë kur e shohim këtë flamur brenda zhveshturës? Dhe ndoshta e ka shfrytzuar si motivim futbollistët gjë që është për të ardhur keq. Ndoshta ata autorët e këtij veprimi kanë menduar si motivim, po ne mendoj që kjo ka më shndruar në ngarkesë. Për shkak se pikërisht kanë qenë Kosovarët e Zvicrës, ata që para 4 vite në kampionatin botëror në Rusi e kanë eliminuar Serbinë. Dhe jemi bindën që kjo komi u shëndru në ngarkesë për ndeshjen e radhës. Ndërsa veprimi i tillë është në vazhdim e veprimeve që ata i kanë edhe në sport, edhe në politikë, edhe në fusha tjera. Thjesht ata nuk angazhohen për drejtat e serbëve që është proklamojnë në Kosovë, ato që s'po duhet më fut në tema politike. Po me gjithat ata në vazhdimësi angazhohen kundër ekzistencës shqiptare, kosovare në këtë rast. Kështu që kjo është një veprim në vazhdim e veprimeve që ata i ndërmarin, që thynë çdo aspekt etik dhe profesional, ma dhe në mekanizme ndërkontar ka dhe fundë dhe projekte për shamëll të tipit që quen no hate speech, që zakonisht ato promovohen në ngjarje dhe evente sportive me synim që të evitohen gjuha e urrëties, denigrimit edhe thyrja e kodeve etike dhe profesionale që për cilat dhe të UEFA dhe FIFA i programan. Kështu që unë mendoj që në virgjilje të takimit radhës që do të zhvillohet mes Zvicrës edhe Serbis, unë mendoj që kjo është ngarkesa, ndërsa tentativa tyre për të me motivu, po sikur historia 2018-ës është vështirë për ta me kuptu, kur Gjoka dhe Shaqiri kanë qenë dy aktorët edhe kreatorët që Serbinë kanë qenë të shpia nga kampionati botëror nga Rusia. Kështu që mendoj që kjo është një shpërfaqje asaj që si ata e shohin ndeshjen e radhës, për cilën nuk do të jetë lehtë, një humbje radhës ndaj Zvicrës nën kupton që prap kthehen në Shqipëri. Okej, Satovci, si e sheh këtë akt nga kombëtarja e Serbisë? Realisht nuk mund të më prit diçka mirë prej tyre, po